Mirdita bir şey. Mirdita. Aman imanfes. Buradan. Avukat bu? Kayher. Motor. Şahus bu ne satayım lan suyu porzolu. Çalıyım mı? Çalıyım mı niye? La ve malay. Flak për pjeci ka. Po ne një halë sa i mund fiki. Për dit vjen i merë ka 50 çokolada. Leqi merë për veti. Po i jep edhe fëmijëve të mahallës. Unë s'di që ka me bëmë e ta. Levre sa i budallër. Kush? Jo me kom budalla i hanë fafarana, jo çokolada. Hajt vre si ti pagun, hajt. Hajt, sorry. A dhe ti çokolada, ha?